Fundi i marsit ka qenë i tëri për sportin e tenisit, ku pikisht në këtë kompleks ka modern adretik park tenis në Shkodër, kanë qenë pjesëmarrës nga shtetet ndryshme të Europës duke konkurruar në disa kategori moshës. Blarta Uguhaqaj, në cilësinë e kryegjyqtarës, na informon pikisht për konkurrimin dhe kush ishin më të mirët. Është gjithmonë kënaqësi që edhe një herë tjetër në Shkodër kemi mirëprit tenist nga shtetet ndryshme të botës. Kemi pas turneun evropian për kategorinë deri në 12 vjeç, në të cilin kanë marrë pjesë rreth 80 tenist nga 20 shtetet ndryshme të botës, të cilët kanë konkuruar për ta fituar vendin e parë në single dhe në double. Pisa nga ndeshjet më të bukura sipas jush? Ndeshja ka pas shumë të bukura, duke marrë parasysh se turneu ka pas edhe një konkurrencë kogja të madhe, sepse tenistët kanë pas një nivel të lartë të tenisit edhe kanë zhvilluar ndeshje mjaft interesante. Nuk isha shumë me veçun do një, sepse ka pas shumë. Ndërkohë, nga Shqipëria, nga Shkodra, në kategorinë e moshave 12 vjeçar, kishte pjesëmarrës cilësor? Nga Shkodra kemi pas pjesëmarrëse tek vajzat Nergis Nikprelaj, ndërsa tek djemt kanë marrë pjesë Enes Bushaj dhe Jozef Krypçi. Ndërkohë, më njëherë pas turneut të 12 vjeçare ka ardhur një tjetër turne, po aq e rëndësishme me një moshë më të madhe, deri në 18 vjeç. Po patjetër, është mbajtur gjithashtu edhe turneu Albanian Bowl për herën e 8 radhaze, një turne tashmë tradicional këtu në Shkodër, i cili mbledh tenistët nga vendet e rajonit, ku ka pas pjesëmarrje prej 100 tenistësh, të cilët kanë garuar në 6 grup moshat të ndryshme, edhe në fund janë shpallur me të mirët. Mirë po, ajo që është më rëndësishme është që tenistët janë shoqëruar me njëri tjetrin, kanë treguar loj shumë të bukura dhe janë treguar fair play. Pas marimit të këtyre garve, pa tjetër janë edhe në program të tjera gara interesante, kompare dhe ndërkomtare. Disa për tyre, cilët janë? Po pa tjetër, në numrin e shumë që të turneve që organizohen këtu në Adriatic Tennis Park, tani në vijim presim pas dy javësh të filloj turneu tjetër ndërkomtar, mirë po i nivelit botëror, ITF Juniors, në të cilin presim prap një numër të madhë të pjesëmarrësish nga shtetet të ndryshme të botës, edhe njërë tjetër Shkodra tjetë si destinacion për të gjithë tenistët botëror. Blarta, kemi cekur dhe herë të tjera, ju jeni një tenisë mjaft e njohur nga Kosova, nga Prishtina, një karrierë të pasur sportive, por keni vendosur, siç keni deklaruar vetë ju, që ta vazhdoni karrierën në Shkodër. Si po shkon bashkëpunimi me klubin e tenisit të Shkodrës dhe përvoja juaj nga Kosova, sa po i vlen këtij ambienti? Unë jam shumë e lumtur që ndodhem në Shkodër, pasi që edhe më kanë prit shumë mirë edhe janë të gjithë shumë bashkëpunues, edhe të gjithë kemi një qëllim të përbashkët që është zhvillimi i tenisit jo vetëm në Shkodër, mirë po edhe në Shqipëri dhe në të megjër. Faleminderit dhe suksese në vazhdimësi ju personalisht dhe kompleksit Adriatic Park Tenis Shkodër, që tashmë është bërë mjaft i njohur dhe mikpritës për të gjithë tenistët shqiptarë dhe të huaj. Shumë faleminderit edhe për jush.